Ndërkohë tani ashtu siç e lajmërova, jam me kolegun tim, me Poli Hoxhën dhe do të flasim pak, Poli mirëmëngjes, mirë se erdhi i dashur. Do të flasim pak për gjithë këto ngjarje që po ndodhin, domthonë kjo ngjarja e pengmarrjes e përfunduar në këtë lloj mënyre, mosgjetja e trupit. Flitet, këtu është një skemë mafioze më së e qartë, por ndërkohë ajo që trëm më tepër shkodi heshtjes. Mund ta filloj me atë batutën që tashmë është bërë e njohur. Këto bën edhe filma. Kjo është tjetër gjë. Ne i kemi parë domethënë nëpër filma sepse është e frikshme se deri në çfarë niveli ka arritur krimi i organizuar dhe në një periudhë shumë të shkurtër dhe kemi për dëgjuar fatkeqësisht edhe ngjarje të dhe kanë për të ndodhur edhe ngjarje të tjera. Bëhet fjalë për edhe ti parashikon ngjarje të tjera. Po. Fatkeqësisht sepse në analizën time kjo është një periudhë, kjo është një periudhë që tashmë do korren çfarë është mbjell gjatë gjithë këtyre viteve, gjithë kjo tolerancë, gjithë ky bashkëpunim, gjithë kjo amnisti që i është dhënë krimit të organizuar në Shqipëri në mënyrë të fshehtë, në një moment caktuar do pëlqasë. Problemi është që frika është që mos pëlqasë edhe në ekonomi, sepse bëhet fjalë për financa shumë të mëdha, bëhet fjalë për trafiqe ndërkombëtare të drograve të rënda, nuk diskutohet me kanabisi, por për shembull në këtë që u zbulua, besoj të bëri përshtypje, për shembull bëhet fjalë për një trafik ndërkombëtar të heroinës, se deri tani kishin folur për kanabis, për kokainën, këto 2-3 vitet e fundit, tani na del si papritur, domethënë për opinionin publik, del si papritur domethënë dhe një grup, një organizatë e cila nga më të fuqishmet në Evropë e heroinës afgane. Tani kjo që do të thotë që nuk është më vetëm Amerika Latine, por është lindja e largë. Domethënë këtë e kanë mbyllur ciklin me të gjitha drograt e forta dhe në gati në gjithë globin. Domethënë nëse do t'i bësh një hartë krimit të organizuar shqiptar, ajo tashmë mbulon që nga origjina dhe deri pasaj me shpërndarjen dhe tjere tjere. E gjithë kjo do të thot para shumë e madhe. E gjithë kjo para shumë e madhe diku shkon, diku investohet. Investohet në biznes, investohet në politik, tjere tjere. Dhe kjo është qëtësimi, nuk është qëtësimi thjesht të një ngjarje, do më thënë, të pengmarje, do më thënë, dhe me keqja është që kur vjen puna për të lare sapet, këto organizata i lajnë në Shqipëri. Dhe këtu është dhe qelësi, enkeli, asaj që i shqetësimit që kanë ngritur më herët dhe e ngre gati në çdo raport Departamenti i Shtetit, apo agjensitë e tjera ndërkombëtare lizbatuese që thonë Shqipëria është kthyer në një bazë të krimit të organizuar. Por do të thotë që këtu bëjnë pazaret, këtu vjen paraja dhe investohet, ndërkohë që andaj kryet aktiviteti i shpërndarjes. Ai që të bën përshtypje është në pikpamje politike duket sikur qeveria nuk ka asnjë pasojë. Për arsyeën e vetme, do më përveç faktit diskutimit famshëm që nuk ka një shpirt revolte, kundërshtimi e bla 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 bla, raporti i qeverisë me ndërkombëtarët duket se është në pika shumë të larta. Do më ata që mendojnë që bëhet fjalë për një raport me ambasadorët lokale kanë gabim, sepse ne mjafton të shohim vizitën e fundit të kryeministrit Rama dhe dallojmë takim me Merkel, takim me Van der Leyen, takim me sekretarin e përgjithshëm të NATO-s. Pra, duket si gjithçka funksionon perfekt. Ndërsa në Shqipëri ne ankohemi për para që po injektohen në ekonomi drejt për drejt, veçanërisht në ndërtimtari. Domethënë ku po hoteleri ndërtimtari. Në hoteleri ndërtimtari dhe rasti i prengës tregon që bëhet fjalë në mes është një resort luksos. Që mund tjetë vedëm 1% e fitimit të ti. Sepse ka ndodhur një fenomen në kellë, do më thënë, që ose do të kapim të kriminalizimi ekonomisë, ka ndodhur një fenomen i tilë, do më thënë, që ne pasyrojmë, do më thënë, si gazetare e pasere, ju vu tritol, u vra x biznesmen, që në fakt, qëfar pëndodhë, do më thënë, që gjithë produktet e krimit janë shëndëruar në biznes në Shqipëri. Dhe nuk janë vetëm pasurit që kanë ata individ, sepse dhe janë sofistikuar. Për shumë dhe kanë një hotel për vetën e tyre, të bukur e bëjnë si hoteli i filmit me Tony Montana, paka shumë atë njëshmëri i këshin, dhe më po të shikoj pamjet,
edhe shpinë e tyre, mirë po nga të dhënat që nga mund dhe unë folë me një migun tim që punon për bashkëpunon, do më thënë, më shumë si përkëthys me tuajt, dhe tha, problemi është sa që këta kanë injektuar para, do më thënë, të madhe dhe në biznesin serios, dhe në biznesin i cili bashkëpunon me shtetin. Ne nuk e dim që ndoshta nesër në një rrugë të re, në një autostratë të re, ne po ecim mbi para, mbi beton i cili është prodhuar mbi një koncesion e tjerë e tjerë që është prodhuar nga parat e drogës, jo se ata që i kanë. Që i kanë i ashtu, por është si puna e fajderve, është, do më thënë, këto para, do më thënë, fillojnë dhe rishpërndajnë. Kriminalizimi e ekonomisë është një bombë, një minë me saatë që nuk shpërthen asë për një vitë, asë për 2 vjetë, asë për 3-4 vjetë. Ky është problemi, tek parat e tyre në ekonomi. Kurse, qështja tjetër është që po prodhojnë dhe viktima, dhe pas çdo ngarkese që kapet jashtë, si në këtë rast, apo që zhduket e tjere tjere, gjithmonë ke dhe më, dhe fatkesia me më madhe është që e sapet i lajmë në vendit tonë, sepse ka një karakteristik organizatat kriminali shqiptare. Zinxhirin e tyre kur punojnë, jashtë përgjithsisht e mbajnë, prandaj dhe ata dhe specialistët e huaj e konsiderojnë si një, i konsiderojnë organizatat shqiptare, mafin shqiptare si mjaft të vështirë për të goditur, jo vetëm për egërsin që thonë, për karakterin e tjere tjere, por sepse bashkëpunojnë në një farë mënyre paga shumë si mafja e vjetër kalabreze, bashkëpunojnë vetëm e njëri tjetëri. Dhe çfarë ndodhë, për shumë, një organizatë që sjell heroinën ose kokainën, dhe shpërndarjen ju ajep shqiptarve, nuk nga trojnë me të tjere. Dhe kjo bëhet enkas, kjo bëhet si pas një kodi, do në thënë, sepse unë e di se çfarë familje keti në Shqipërin, që ose të ndodhë një incident në punë, një dekonspirim, apo aqë më keqë si në këtë rast një zhdukje marje mali. Do më thënë, ti nuk e ke shumë kollaj, do më thënë, që të dalësh nga rruga, ose nga besa, ose nga marveshja, nga kontrata që ke bërë, sepse jemi s'dy palës shqiptarve, sepse ti pastaj ke vla në kamës, ke familje, ke motra, ke vlezër, e tjere tjere. Dhe kjo e bënë shumë të mbyllur dhe shumë të rrezikshëm mafjën shqiptare, jashtë. Dhe çfarë ndodhë? Ndodhë që veprimtarinë e kryejnë andej, dhe kur vjen puna për të larë sapet, lajen këte. Dhe tronditet dhe dijen pasaj qëfar përndojë. Deri dje, ne flisim për krim shqiptar, po asë njerë për krim të organizuar. Ma dje, gazetarët, komentatorët që mereshin me kronik në zezë, thonin që jo, ne jemi në funksion të familjeve të mëdha mafiose. Tani duket veçanërisht në Itali që shqiptarët janë në të njëti nivel, ndoshta kanë shpikur një mafje të re, një organizatë të re që ne nuk e dim, por janë të njëti nivel me organizatat tradicionale të vëndeve fjenje. Por nuk mund të themi akoma se kanë arritur në të njëti nivel, sepse bëhet fjalë për shumë për Koza Nostra nëse Ndrangheta e tjere tjere, bëhet fjalë për disa loj mafjesh që janë tradicionale, janë mbi 100 vjeçarë. Dhe kanë nxjerë breza, këta janë në nivellet e këtyre të viteve 80, do të thosha, unë kur filluan, në qëse dhe ke parasysh që filloj investimi në ndërtime, vitet 60-70, ndërtuan Italinë paka shumë, në një farë mënyrë, ose jugun e Italisë më saktë. Dhe këta janë në fazën, pikërisht në atë fazë që po investojnë në politikë, fëmijët e tyre po shkollojnë në shkollat mira jashtë shtetit, dhe akoma nuk kanë arritur në fazën e asaj mafje, të sofistikuar. Aktualisht, për mendimin tim, organizatat kriminale shqiptare janë në ekspansion burimesh dhe territoresh. Dhe kanë arritur një sukses shumë të jashtëzakonshëm, sepse nga shpërndarës, për shumë po flasim për drogërat e forta, nga shpërndarës tani janë bërë furnizues të dorës së parë. Më thënë, tashmë është e vërtetuar Amerika Latine, për shumë hajri që shpëtoj këtu, Altin, hajri që shpëtoj këtu, dhe janë dhe të ndërturur. Mere me heroinën, një nga grupet të paktën si pas antimafjes italiane, më të rezikshme dhe më të fuqishme të heroinës afgane, por nga nga tjetër urdri, bashkëpunimi për marjen peng të prengës, erdi nga burgu në Ekuador. Do më thënë, këta e kanë bëllur ciklin, e kanë bëllur ciklin, sepse nuk mund t'i ndashme tani, dhe këtu ka patur dhe një gabim, dhe kjo është shehur gjithmonë që kanabis i kanabis, po ata që meren, sepse është një loj si një
si një tutor prostitutash i cili thot se unë do merrem vetëm me vajza zeshkane, nuk merrem me vajzat bardha. Ata që janë marrë me trafikun, me kultivimin dhe trafikun e madh të kanabis, gjithmonë kanë patur paralel edhe heroinën dhe kokainën. Dhe ajo që bëri 2016-ta, ajo që bëri 2016-ta në Shqipëri do shlyhet me shumë dhimbje dhe të paktën për një dekadë ose edhe më shumë, sepse gjithë ajo para që prodhu, ajo amnisti që ju dha kanabisit në thonjza, ai legalizim në 2015-2016-ën prodhoi aq shumë para dhe gjithë ajo para, domethënë, u investua pastaj dhe vazhdon të investohet për drograt e tjera që kanë fitim dhe më të madh edhe më të e kanë marzhin e fitimit më të si kokaina dhe heroina më të madh. Kështu që të gjitha gjërat janë të lidhura. Kronikat flasin për ton tashmë, ne nuk flas për ton dhe jo kanabis. Domethënë në Greqi ka hapet 1.8 ton kokainë, ku dhe ngarkesa e dytë brenda pak kohësh. Dhe normalisht u bën fjalë për shifra të frikshme, domethënë po shifra buxhetore të shtetit, domethënë po ti mbledhësh gjithë ngarkesat e kokainës këto 2-3 vitet e fundit, ketë sigur buxhetin e shtetit shqiptar. Po pak a shumë ashtu shkon, po ti shkosh deri me çmimin e tregut etj. Kështu që është vërtet shumë e frikshme, sepse tashmë organizatat shqiptare janë kthyer në e kanë mbyllur ciklin. E kanë mbyllur ciklin nga burimi deri tek shpërndarja. Dhe gjithë problemi i kësaj është që ata kanë një bazë, sepse çdo operacione të tilla kaq gjigande me kaq qindra dhjetra milion euro nuk janë kaq të lehta dhe nuk mund të bëhen kurrë, domethënë me guxim. Domethënë mafia shqiptare është e guximshme. Nuk ka guximi në një zinxhir nga Amerika Latine në Shqipëri dhe prapë në dhe ti je i sigurt këtu janë kapur dhe laborator kokainë dhe laborator heroine, po ti je i sigurt që ka edhe shumë të tjerë dhe sofistikuar, sepse në momentin që ti zhderohesh në bazë vjen malli me shumicë, ai pastaj ripërpunohet për tregun evropian. Dhe gjithë problemi është që fatkeqësisht këtu shteti shqiptar nuk po e pranon. Nuk po e pranon ekzistencën e kësaj. Nuk e pranon apo s'do të pranoj? Nuk do ta pranoj, domethënë nuk e pranon, jo se nuk e di. Reagimi ndaj RAI 3 ishte skandaloz, domethënë ishte në vazhdim, nuk ishte ndonjë gjë e re, ishte në vazhdim asaj ja po i bëjmë një pyetje publike, domethënë dhe kryeministrit edhe një sfidë publike dhe kryeministrit dhe ministrit, sepse janë kthyer dhe në qesharak. Ja, ta shikoni juve, i thon kolegëve ta në RAI 3, ai ishin nga gestart më të mirë investigativ. Dhe kur nuk e bën gabimin që të hedh në studio një thashë them ose një dëgjuar në kafenë. Dhe kur vjen puna tani këta çfarë thon? Këta dalin dhe thon kryeministri thot intimidon pa lavra, kurse këtë tjetër edhe pastaj thot ja do ta shikoni juve se aleatët tan do flas do ta përgjinishtoj. Ku e kemi? Kan kaluar 3 ditë dhe nuk kemi asnjë përgjinishtrim nga Guardia di Finanza apo qoftë nga Guardia, të paktën se e kanë si partner terreni këtu, pa mirë nga antimafia apo nga institucionet, nga ministria. Dhe bi gjitha është DEA që dhe që ka një problem, domethënë që sado që është mbajtur këtu brenda, ky si problem, ky nuk është më problem shqiptar. Dhe këtë duhet kuptojnë që nuk është më problem shqiptar. Domethënë puna e mafisë shqiptare. Nuk është thjesht se u rëmbyë një njëri në kamës, ku akë morën për flajnë në atë e tjere tjere. Dhe kur erdi informacionit që u gjithë se ku ishte dhe tjere tjere, policia shqiptare ishte thjesht një ekzekutore e lajmë, prapë e gjithën ata, sepse ata i kanë gjitha lidhjet. Prapë ata thanë që lidhja e këti me këtë që u rëmbyë, i thanë ndërkontarët, italianët është në qarë. Pastaj, doli. Polit, falenderoj shumë për praninë studio dhe për gjithë shkandë.